Gabime, thuj nëna, ti ke shumë gabime. Në qoftë se jetohet, kështu i kemi jetuar ne? Kështu si jeton këtu, me këtë erën e keqe? Më thuaj nënës, jetohet kështu apo nuk jetohet? Ha? Ha më raja? Po a ishit si zotni atë ditëshit me nënën, hani me akullore jashtë, shkoshi McDonald's, i lodhshim, shkoni ke lulishtja. Po jo kështu nëna, jo kështu, qa është jo kështu? Unë të vi me ty. Ha? Qa është kjo jetë kështu? Apo nuk e di, nuk është hera parë, edhe dhe thua që është hera parë që po jetoni kështu. Ajo mama jote, qa lloj malli është që ngrihet? Po jo, nëna. Po jo, me më nëna jo. Ha? Nuk keni uje. Unë s'e kuptoj, si? Ajo mamaja vjen, bën punë shtëpie ajo? Ajo bën punë shtëpie apo s'bën punë shtëpie? Ha? Po si jetoni kështu? Si jetoni kështu? Si jetohet? Kështu jetohet keq nëna? Kështu ju ka majtë nëna juve? Më ti mu ti. Ka shans unë të jetoj kështu? Po as ju arigjin, se arigjinve ju vini anës ju, po as arigjiu nuk jeton kështu, talli bythën ajo, mamaja jote, unë maj kalamajt, pse kështu majnë kalamajt, kështu majnë kalamajt, kështu, kështu majnë fëmit, jet utin atje si qënë edhe e lenë kështu shpinë. Jo, jo, basta.